Zaka. Zoti Mziu ka kërkuar fjalën. I nderuar zoti Kryetar, Më duket pak absurde, duke marrë referencë, po themi, edhe me kolegë të tjerë pararendës, kur ju sot jeni në atë karrige, pavarësisht se ka kaluar gati një muaj dhe akoma nuk është futur në shinat e saj funksionimi i këtij Parlamenti. Dhe atë se çfarë ka ndodhur në këtë një muaj, në fakt, përgjegjësinë më të madhe e keni ju si drejtues, ju si Kryetar, pavarësisht se jeni vetëm me votat e kësaj mazhorance. Nuk ka ndodhur në asnjë vend, jo vetëm në Shqipëri, që në 11 legjislatura të zhvilluara, në të 11-ën ku ju jeni drejtues i këtij Parlamenti, nuk është votëbesuar qeveria, nuk është bërë debat për qeverisjen katërvjeçare dhe për këtë përgjegjësia është juaja dhe ndaj ka një muaj që ne nuk po futemi në shinat e funksionimit të Parlamentit. Informaliteti është edhe më tej, as nuk kemi zhvilluar, po themi, seanca siç ka qenë historiku i viteve të kaluara, por ju një herë i bëni të hënën, pastaj ju mbushet mendja të martën, pastaj të premten, pastaj një ditë tjetër, një herë në orën 10:00, një herë në orën 13:00, një herë në orën 15:00. Edhe ky është një tjetër informalitet. Por ajo se çfarë ka ndodhur gjatë gjithë këtyre ditëve që ne jemi mbledhur, nuk ka pasur debat. Kemi tentuar ne si opozitë për të marrë vetëm fjalën për procedurë, për të dhënë ndonjë mendim. Dhe informaliteti akoma më i madh i kësaj qeverie është që jo vetëm që ne nuk kemi një Rregullore, ju ndryshoni Rregulloren dhe sot ne nuk kemi një Rregullore. Dhe po prapë përdorni si instrument Rregulloren, që ndoshta akoma nuk e keni shkruar, e jo më që ta keni vendosur në dispozicion të deputetëve. Kujtoj në pranverën e këtij viti kemi kërkuar me ngulm raportimin e institucioneve të pavarura, një detyrim ligjor për këto institucione para Parlamentit. Kaloi 30 marsi si afati limit për të raportuar dhe me forcën e kartonit ju nuk e lejuat këtë. Madje e keni bërë edhe një vit më përpara, por ka pasur një limit, ka qenë data 30 qershor. Ne tentuam edhe në muajin korrik për t'i ftuar këto institucione për të raportuar dhe ju, pra si mazhorancë, thatë që me fillimin e sesionit të ri do të vijnë dhe të raportojnë. Çudia ndodh që ju keni ndërhyrë dhe te kjo kompetencë, po themi, e Parlamentit, duke shkelur Kushtetutën dhe Rregulloren, duke i hequr të drejtën për të pasur një rezolutë që përcakton objektivat e vitit 2025. Po mbyllet viti 2025 dhe ato nuk po thirren, madje i hiqni të drejtën dhe... Faleminderit, zoti Mziu! Do ta përfundosh fjalinë? Urdhëro! Kështu që thirrja ime, të paktën në këtë moment, është institucionet e pavarura t'i kthehen zbatimit të Kushtetutës dhe të Rregullores, siç ka funksionuar sot e 30 vite. Faleminderit!